Tirana vjen fazën përgatitore në Pogradec me qëllimin e qartë të jenë gati për sfidën kundër Dinamo Tbilisi në turin e parë në kualifikueset e Champions League. Të enjtën Bardhë Bluzë zhvilluan një test miqësor përballë ekipit vendas, ku faza ofensive dhuroi një paraqitje shumë të mirë. Muçi me një dopjet dhe Albion Avdia i realizuan për ekipin kryeqytetas, që në tërësi shfaqej një formë të mirë. I pranishëm në shkallët e stadiumit ishte edhe presidenti Refik Halili. Pas miqësores, numri 1 i Bardhë Bluzë theksoi edhe një herë se objektivi kryesor i kampionëve në fuqi është të arrijnë fazën e grupave. Përgatitemi për të shkuar drejt Kupave të Evropës. Shpresoj që të bëjmë më të mirë. Kur thoni më të mirë, çfarë keni parasysh zotë Ali? Kërkojmë që të kualifikohemi. Më tej rruga deri ku ndalon Tirana në Evropë. Do vazhdojmë të bashkëpunojmë, do të vazhdojmë të bëjmë më të mirë për gjithë skuadrën, për gjithë tifozërinë tonë. Themi se do të ecim para dhe shpresojmë që ta realizojmë atë që kemi dëshirë, pra të vazhdojmë të luftojmë për të hyrë në grupe. Fitore që kanë ardhur, a mendoni se janë ato që e çojnë Tiranën live në Evropë? Baza kryesore është gjithë skuadra, pastaj përsa i përket diferencës, se kush bën diferencën, duhet të shikojmë blerjet, sepse ajo është gjë që duhet parë në fush, sepse në bazë të dhënave që kemi, më thonë duhet të marrim edhe shumë saktë sa janë përgatitur, a janë gati për të lozur apo jo. Themi se do më thonë stafi do e në gjende të i përcaktoj, se kush do lozi e kush nuk do të lozi për këtë ndeshje. Për në vazhdimësi, pastaj themi se do e në gjithë gatë. Ju më ndoni se Tirana shkon në grupe të Europa Ligës? Themi se po. Kur thoni po, ju bimë këtë grupe të arësh? Është skuadra më mirë sot për sot Shqipëri.